Po do të flasim pak shkurtimisht në lidhje me atë që ti po bën me Jurgenin. Përpara pak ditësh në Mosgaboj, Jurgenin unë e kisha në Skype. Më foli pak paraprakisht në lidhje me masterclassin që organizoni të dy. Kështu që do të di pak më shumë rreth asaj që po organizoni. Atëherë, së pari të falenderoj shumë që e përmende, është shumë e rëndësishme. Për ne absolutisht është shumë e rëndësishme. Ne të dy na gjeti Amerika na humbi fare, ne që thoni ju. Dhe kjo është një garancë se unë dhe Jurgeni jemi këtu, unë për një kohë pak më gjatë. Por që Jurgeni për një periudhë pak më të shkurtër dhe menduam që ishte diçka që donim ta bënim për një kohë shumë gjatë. Asnjëherë sa ka dalë koha, se siç e dini në Amerikë gjithkohës në punë ose në kërkim të diçkaje të re dhe nuk patëm mundësi që të vinim në Shqipëri për t'i shpërndar dije dhe gjithçka që ne kemi mësuar atje, qoftë edhe ato trofet që kemi marrë dhe donim të shpërndanim me publikun shqiptar që realisht na ka dhuruar shumë, na ka ndjekur shumë, na ka ndihmuar dhe tham se do të bëjmë diçka për ta. Shumë gjë e bukur. Do të kërcej, le të vi të kërcej. Në 6 mars bëhet nami, po mora vesh si funksionon që t'ja shpjegojnë dhe njerëzve që po na ndjekin tani? Si mund të bësh pjesë këtij masterclassi? Ne kemi nxjerrë biletat online në të dy profilet tona, timin dhe të Jurgen Bales partnerit tim. Aty mund të shikoni, regjistroheni, sigurisht duam pak informacion mbi eksperiencën personale të çdo kujt që regjistrohet, pasi kjo na bën që të ndajmë në kategori në mënyrën se si trajnojmë, se kjo është shumë e rëndësishme. Dhe më pas janë të mirë pritur të kërcejnë me ne.